Prej datës 21 dhjetor do të nisi lundrimet e dyfishta, vajtja ardhje brenda ditës të tragjeteve të linjave me Italin nga porti i Durrësit. 20 sportele janë vënë në funksion të përpunimit të pasagjerve dhe mjeteve, ndërkohë që ka nisur dhe aplikimi i masave shtesë të shërbimeve në terminalin e tragjeteve. Ato janë fokusuar kryesisht në rritjen e parametrave të sigurisë dhe shërbimeve që ofrohen nga instancat shtetërore dhe subjektet private në sektorin e udhëtarëve. Linjat e dyfishta të tragjeteve do të vijojnë deri në datën 24 dhjetor.